Nuk ka më çmime të garantuara nga nesër buka dhe qumshti 10% më shtrejt. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga deklaroi se Akademia Maqedonase e Shkencave është djep i serbizmit në vend. Vjedhërsohet lënda gjyqësore e ish prokuroris special e shpëton ish ministria e kulturës Kançeska. Kreu i shtetit rus Vladimir Putin tha se dërgimi trupave në Ukrainë rrezikon konflikt bërthamor. Shikues të nderuar, përshëndetje. Sot përfundon masa për çmimin e garantuar të bukës, qumshtit, kosit, makaronave, disa produkteve të mishit, të si dhe pijeve freskuese. Nga nesër të gjitha këto produkte dhe disa produkte të tjera bas do të rriten për 10%, aq sa ishte çmimi i tyre para një gushtit të vitit të kaluar. Këshilli inspektues i ala në dorë prodhuesve dhe tregtarëve që të vendosin nëse do t'i rrisin ose jo. Masa për çmimin e garantuar të bukës, qumshtit, kosit, makaronave, disa produkteve të mishit, si dhe pijeve freskuese dhe birës, nuk do të zbatohet nga 1 marsi. Sot skadon edhe afati për vendimin e qeverisë me të cilin u ul taksat e importit për perimet. Ministri i Ekonomisë ka deklaruar tashmë se masa e çmimit të garantuar nuk do të zgjatet sepse preqe ligji për praktikat e padrejta tregtare, i cili pas procedurës së shkurtuar është në procedurë parlamentare dhe ka kaluar fazën e parë në komisione, të vendosë rregull në konkurrencën e pandershme në tregti dhe të çojë në uljen e çmimeve të produkteve ushqimore. Këshilli inspektues paralajmëron se do ta përcjell gjendjen me çmimet e produkteve ushqimore pa ndërprerje së vlefshmërisë së masës për çmimet e garantuara, por nga aty thonë se duhet të lëm pak edhe ndërgjegjen e prodhuesve dhe tregtarëve të cilët duhet të jenë në funksion të qytetarëve. Jemi dëshmitar se inspektorati shtetëror i tregut në periudhën e kaluar ka qenë aktiv në teren dhe këtë mësëmiri e kanë dhirë qytetarët, sepse vazhdimisht kanë kontroluar çmimet e garantuara. Tani le t'i lëm pak ndërgjegje së subjekteve të mbikëqyrjes gjithësisht prodhuesve dhe tregtarëve. Radevs ka tha se janë në pritje të miratimit të zgjidhjes sistematike të ligjit për ndalimin e praktikave të padrejta tregtare, veçanërisht në tregtinë e produkteve bujqësore dhe ushqimore. Ai sqaroi se inspektorët nga Inspektorati i Tregut do të vazhdojnë në vigjilencë ta përcjellin situatën në teren dhe shpreson se edhe subjektet e mbikëqyrjes gjegjësisht, marketet, të jenë në shërbim të qytetarëve. Një numër i madh i produkteve ushqimore të shënuara me çmim të garantuar nga 27 shtatori janë shitur në markete me çmim 10% më të ulët se shuma e një ngushtit të vitit të kaluar, sipas vendimit të Ministrisë së Ekonomisë, vlefshmëria e të cilit skadon më 29 shkurt, po ashtu përfundon edhe vlefshmëria e vendimeve për uljen e detyrimeve të importit për importin e perimeve të freskëta. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga tha se Akademia e Shkencave nuk u reformua asnjëherë dhe është djep i serbizmit në Maqedoni. Loga tha se është tepër shqetësuese deklarata e kreut të Akademisë për rikthimin e karakterit unitar të shtetit dhe shfuqizim të marrëveshjes së Ohrit. Ministri i Drejtësisë Krenar Loga, i ftuar në emisionin Intervist në Shenja, ka komentuar deklaratën e kryetarit të Akademisë së Shkencave për rikthimin e karakterit unitar të shtetit, shfuqizimin e marrëveshjes së Ohrit, duke thënë se janë deklarata shqetësuese pasi që kreu i intelektualizmit Maqedonas bën thirrje që të hiqet balanseri, instrument i cili u jep të drejtë dhe ju jep barazi të gjithë qytetarëve të Maqedonisë së Veriut. Por kombino këtë me atë që ai shprehet që thotë që do të kemi edhe një reformë kushtetuese dhe rikthimin e shtetit unitar. Rikthimi i shtetit unitar do të thotë që Maqedonia të kthehet para vitit 2001. Dhe kjo është një thirrje shqetësuese. Lo
Loga theksoi se ka një moment ku bota intelektuale maqedonase nuk pranon se shqiptarët janë të barabartë me maqedonasit pasi që, siç tha ai, kryetari në fjalë është baba i kryetarit të Unionit të Forcave të Reja të VMRO-DPMNE-s. Loga shtoi se fatkesisht Asham nuk u reformua asnjëherë dhe është djepi i serbismit në Maqedoni. Ai kritikoi partinë opozitare VMRO-DPMNE, e cila nuk dëshiron të ekzistojë balanseri. Sipas Logës, mos dëshirimi i balanserit do të thotë të jesh në një linjë me Rusinë dhe Serbinë. Por në këtë frymë janë gjithë ato intelektual edhe ato zanatçi që kërkojnë që Maqedonia të ridefinohet ose të futet një farë lloj krize. Kjo nuk i shërben Maqedonisë, normalisht, se kjo do ta zhbëjë Maqedoninë. Kjo i shërben linjës ruse dhe serbe sot ne që flasim. Dhe kjo u tregua shumë qartë edhe në mos votimin e ndryshimeve kushtetuese, sepse po blihet kohë që bota të ridefinohet dhe të ushqet iluzioni brenda Maqedonisë se do të rikthehet koha e lavdishme. Loga mendon se pavarësisht insistimit të këtyre forcave destruktive në Maqedoninë e Veriut, nuk do të mund të kenë sukses, sepse Maqedonia e Veriut është vend antar i NATO-s, i rrethuar nga shtetet antare të NATO-s. Ndërka që sa i përket çështjes së zgjedhjeve, Loga tha se rezultati i zgjedhjeve të 8 majit do të jetë një fillim i vërtetë i përplasjeve të maqedonasve dhe shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Është vjetërsuar edhe rasti tenderët i prokurorisë speciale publike në të cilin një nga të akuzuarit ishte edhe ish ministria e kulturës Elizabeta Kancheska Milevska. Kjo është bërë për shkak të ndryshimeve të fundit në kodin penal. Vitin e kaluar në maj, Kancheska me akgjykimin të shkallës së parë u lirua nga akuza. Për shkak të ndryshimeve të fundit në kodin penal është gjithërsuar edhe rastit e nderët i prokurorisë speciale publike, në të cili një nga të akuzuarit ishte edhe ish ministria e kulturës Elizabeta Kancheska Milevska. Pas 5 vitesh gjykim vitin e kaluar, gjykata penale e shpalli pa fajsin dhe kur rasti arriti në gjykatën e apelit, u konfirmua vjetërsia. Është pranuar ankesa e prokurorisë themelore publike për ndjekjen e krimit organizuar dhe korrupsionit me pretendimin e parashikimit dhe me ankesë dhe si pas detyre zyrtare, akgjykimi lirues është ndryshuar në negativ, thonë nga apeli për fokus. Për ndryshe, vitin e kaluar në maj, Kancheska me akgjykim të shkallës së parë u lirua nga akuza. Gjykatës i Osman Shabani në arsyetimin e akgjykimit tha se prokuroria nuk a arritur të vërtetoj fajsin e të akuzuarve për të i dyshimit të arsyeshëm. Rastit e nderet është hapur nga prokuroria speciale publike, me të cilin ishte përgjegjës prokurori Stef Qodonev, i cili tani është prokurori lartë publik. Si pas akt akuzës, ish ministria është ndjekur penalisht për një tender të montuar me kompaninë Beton Shtip, i cili kapte vlerën e 1 milion eurove. Organizata Freedom House me selir në Washington ka publikuar raportin vjetor ku vlerëson se Maqedonia e Veriut, Shqipëria dhe Kosova mbesin vende pjesërisht të lira. Ndër vendet e rajonit, rënje më të madhe në 10 vitet e fundit e ka Serbia, e cila ka shënuar rënje prej 21 pikësh, si dhe Bosnia dhe Hercegovina, me rënje prej 10 pikësh. Liria globale vazhdoi të përketsohej në vitin 2023, një trend që ka vazhduar për 18 vite me radhë, njoftoi Freedom House në raportin e saj vjetor Liria në botë. Maqedonia e Veriut është vlerësuar me 67 pikë dhe mbetet në kategorinë e vendeve pjesërisht të lira në shoqërinë e Shqipërisë, Kosovës, Serbisë, Malit të Zi, Bosnjë-Hercegovinës, Hungarisë, Ukrainës dhe Moldavisë. Ndër vendet e rajonit rënjen më të madhe në 10 vitet e fundit e ka Serbia, e cila ka shënuar rënje prej 21 pikësh, si dhe Bosnjë-Hercegovina me rënje prej 10 pikësh. Sipas Freedom House, manipulime zgjedhore, luftrat dhe sulme ndaj pluralizmit janë shtytësit kryesor të rënjes globale, pothuajse 38% e njerëzve në botë tani jetojnë në vende të vlerësuara si jo të lira, 42% jetojnë në vende pjesërisht të lira dhe vetëm 20% jetojnë në vende të lira. Liria globale bëri një hap të madh përpara në vitin 2023. Bota përballet me një tjetër prov kyçe në vitin 2024, teksa miliarda njerëz shkojnë drejt qendrave të votimit dhe për shkak të shumicës së konflikteve të armatosura, duke përfshirë Europën Lindore, Kaukazin e Jugut dhe Lindjen e Mesme, shumicës së popullsisë globale do t'i mohojnë liritë themelore në vitet e ardhshme, të cilat përfundimisht do të ndikojnë në paqen, prosperitetin dhe sigurinë.
Liria në bot përfshin rezultatet dhe raportet të detajuara për të drejtat politike dhe liri qytetare për 195 vende dhe 15 territore në të gjithë botën. Në krye të listës organizatës Freedom House, renditet Finlanda me 100 pik, pasuar nga Zelanda e Re dhe Suedia me 99 pik. Qeveria e Republikës Maqedonisë së Veriut e mbështet fuqishëm planin e zhvillimit për Ballkanin Perëndimor, këtë e deklaroi kryeministri teknik Talat Xhaferi, i cili theksoi se plani potencialisht do të ndryshojë rajonin dhe do të përshpejtojë lëvizjen e vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Kryeministri teknik Talat Xhaferi deklaroi se qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut e mbështet fuqishëm planin e zhvillimit për Ballkanin Perëndimor dhe se ai është mekanizmi më ambicioz i propozuar nga Komisioni Evropian që nga fillimi i procesit të integrimit evropian. Plani potencialisht do të ndryshojë rajonin dhe do të përshpejtojë lëvizjen drejt Bashkimit Evropian, deklaroi Xhaferi në konferencën kushtuar planit të zgjerimit për Ballkanin Perëndimor, i cila është vazhdimi i bisedimeve të filluara në Shkup muajin e kaluar. Plani, siç theksoi kryeministri Xhaferi, paraqet një stimul serios për integrim më të madh ekonomik në kuadër të Ballkanit Perëndimor, me të cilin krijohen jo vetëm mundësi më të mira për vende pune, por edhe zmadhimi i rritjes së brutoprodhimit vendor në të gjithë rajonin. Në fjalimin e hapjes, kryeministri shqiptar Edi Rama bëri thirrje për të zgjedhur me dialog çështje dy paleshit dhe të bashkëpunojnë më shumë për zbatimin e këtij plani ose do të dështojnë për të bërë pjesë e BE-s. Rama tha se Shqipëria është e gatshme dhe do të punojë parreshtur me të gjithë të tjerët për të ecur shpejt përpara drejt zonës së përbashkët të pagesave euro, lehtësimit të tregtisë së transportit dhe tregut digital. Adopting the EU body of law. Me planin e rritjes, do marim hapat e nevojshëm për të ecën më pran njëri tjetrit dhe BE-s, ose do rrezikojmë të dëshmojmë për të zënë një vend më pran BE-s, ose e bëjmë së bashku, ose dështojmë së bashku. Ekonomi tona nuk mund të lyrëzojnë duke penguar lëvizin e lirë të njëra tjetrës. Komisioneri për zgjerimin e BE-s Oliver Varley vuri theksin tek reformat dhe tha se ky plan do të funksionojë në rast se vendet aplikojnë rregullat e Bashkimit Evropian. Në rast se ju i pranoni të gjitha këto rregulla, pastaj mund të bëheni pjesë e tregut të vetëm edhe përpara se të bëheni shtet antar apo shtet antare, theksoi Varley. Dita e sot me ka qenë një inkurajim i madh për ne për të ecur në mënyrë të përshpejtuar. Sigurisht që Evropa është shumë burokrate, por mendoj që këtë herë kemi mundësinë të tregojmë cilat përfitime ekonomike dhe të mira sjell në shoqëri antarësim në BE. Ndërkohë, që një element tjetër është elementi që rajoni mund të bëhet gati për antarësim në BE edhe më shpejt. Sot Tirana ka qenë një koqire e samitit rajonal mbi planin e zhvillimit dhe konvergjencës me fokus integrimin e Ballkanit Perëndimor drejt Bashkimit Evropian, si dhe zbatimin e planit të zgjerimit për Ballkanin Perëndimor. Ndryshe plani i BE-s për Ballkanin Perëndimor synon rritjen e ekonomive të rajonit, përshpejtimin e reformave të duhura dhe kryerjen e investimeve që mund të avancojnë procesin e zgjerimit të BE-s me këto vende. Koalicioni i partive opozitare Vlerën ka cilësuar fitore të parë zgjedhjen e Abdush Demirit për antar të KSHS. Blirim Sejdiu nga ky koalicion theksoi për opinionin se duhet të di që për antarin shqiptar në KSHS nuk votuan vetëm 5 deputetët e Ziadin Selës dhe 2 të tjerët të partisë e Majta të Apasjevit. Opozitarët kanë komentuar zgjedhjen e Abdush Demirit për antar të KSHS. Në emër të koalicionit Vlen, Blerim Sejdiu nga Lëvizja Besa deklaroi se ky koalicion tashmë ka filluar të shpall fitoret. Sipas tij, përpjekjet e BDI-s dhe LSDM-s të gjitha u bien në ujë për kontroll të plot ndaj Komisionit Shtetëror Zgjedhor KSHS. Fal presionit të madh të koalicionit Vlen dhe qytetarve, por edhe presionit vazhdueshëm ndaj qeverisë, nga partnerët ndërkombëtar SBA dhe EU, pushteti hibrid i BDI-s dhe LSDM-s e humbi betejën për kontrollin e plot të KSHS-s dhe manipulimin eventual të zgjedhjeve. Sejdiu gjithashtu theksoi për opinionin se duhet të di që për antar shqiptar në KSHS nuk votuan vetëm 5 deputetët e Ziadin Selës dhe 2 të tjerë të partisë e Majta të Apasjevit.
Pavarësisht koalicionit Cela Apasiev, që është një mutacion i BDI-s, me zgjedhjen e antarit të KSZ-s shënoi fitoren e parë të madhe, deklaroi Sejdiu. Sipas tij, shihet se BDI është ndëruar në parti të izoluar politikisht, sidomos nga partnerët strategjik të shqiptarëve. Paga mesatare do të jetë 1.000 euro dhe paga minimale 600 euro. Këtë premtim e ka bërë ish kryeministri Dimitar Kovacevski në rast se partia e tij do të drejtoj vendin pas zgjedhjeve. Askush nuk besonte se një pag mesatare prej 500 euro deri në vitin 2024 ishte e mundur dhe e arritshme. Por, si që dini, LSDM-ja e realizoi para kohe atë premtim, deklaroi Kovacevski. Në mandatin tim të dytë si kryeminister, paga mesatare do të jetë 1.000 euro dhe paga minimale 600 euro. Kështu ka deklaruar kryetari i LSDM-s Dimitar Kovacevski, i cili shtoi se me politikat e duhura, kjo do të jetë e arritshme. Me pun të palodhur nuk ka qëllim të paritshëm, askush nuk besonte se një pag mesatare prej 500 euro deri në vitin 2024 ishte e mundur dhe arritshme, por si që dini, LSDM-ja realizoi para kohe atë premtim, sot paga mesatare është 650 euro, kështu do të jetë edhe këtë herë. A i tha se është bërë një ndryshim afatgjatë sistemik për rritjen e pensioneve dhe kjo është realizuar falë LSDM-s. Pensioni mesatar sot është 6.400 denar më i larti se në vitin 2016, ndërsa pensioni minimal është pothuajse 50% më i lartë. LSDM-u mësoi pensionistëve mesatarisht 6.000 denar më shumë. LSDM, siç tha Kovacevski, do të vazhdoj të luftoj që Maqedonia e Veriut të jetë një shtet i suksesshëm në të cilin secili nga qytetarët do të ketë jetë të dinjitetshme nga paga e fituar, shtet në të cilin të rinjtë do të marrin arsim cilësor, gjendje në të cilin shëndeti kujdesor do të jetë në nivelin më të lartë, në të cilin çdo qytetar do të respektohet, do të jetojë në një demokraci, në një shtet ku ligjet zbatohen njësoj për të gjithë. Komisioni Rregullator Energjetikës ka ulur për 35% të çmimin e ngrohjes për bizneset, shkollat fillore dhe dyqanet e vogla në Shkup. I pyetur për çmimet e energjisë termike për anvisrit, Bislimovski tha se çmimet e bursave botërore janë duke u monitoruar dhe vendimet e reja do të merren gjatë muajit korrik. Komisioni Rregullatori Energjetikës ka ulur për 35% çmimin e ngrohjes për bizneset, shkollat fillore dhe dyqanet e vogla në Shkup. Kjo siç njoftoi në konferencën e sotme për media, kryetari i Komisionit Rregullator të Energjetikës, Marko Bislimovski, është rezultati i uljes së shpenzimeve për blerjen e gazit natyror. Bislimovski tha se këta konsumator do të marrin faturat me çmim të ulur për muajin shkurt dhe të njëjtët nuk janë subvencionuar gjatë krizës energjetike dhe për këtë po ndihmohet tani. E kemi ulur çmimin e energjisë termike për konsumatorët në Shkup, gjithsisht, për shitoret e vogla, objektet, afariste dhe qerdet për 35%. Para se gjithash, për shkak të uljes së çmimeve në bursa, ky vendim ka për qëllim të vetëm uljen e kosteve të energjisë termike dhe besoj se duke e bërë këtë, do të mundësojmë një trend të rritjes së konsumatorëve të rinj nga kategoritë të tilla, si shfrytëzuesit afarist. I pyetur për çmimet e energjisë termike për anvisrit, Bislimovski tha se çmimet e bursave botërore janë duke u monitoruar dhe vendimet e reja do të merren gjatë muajit korrik. Parimi i përfacimit të drejtë dhe adekuat të komuniteteve në sektorin publik rrjedh drejt për drejt nga marrëveshja kornizë e orit, deklaroi kryetari i Institutit për Politika Publike, kryetari Arben Fetaj, gjatë promovimit të projektit që ka të bëjë me përfacimin etnik dhe gjinor në institucionet publike. Qëllimi i këtij projekti ishte që të lehtësohet qasja e publikut në këto të dhëna që kanë të bëjnë në përfacimin e adekuat. Të sqaroi Robert Nesimi, ekspert nga Instituti Arben Xhaferi. Instituti për Politika Publika Arben Xhaferi sot ka promovuar projektin më të ri të tyre, i cili ka të bëjë me përfacimin etnik dhe gjinor në institucionet publike. Kryetari Arben Fetaj tha se instituti për herë të parë ka implementuar një nismë unike dhe gjithëpërfshirëse të quajtur barometri përfacimit të drejtë. Sipas tij, barometri synon të forcojë transparencën dhe llogaridhënien për përfacimin e drejtë të komuniteteve dhe të grave në sektorin publik, si në numër absolut, ashtu edhe në pozicione drejtuese, si një mjet digital interaktiv i përditësuar në baza vjetore.
Si drejtori institutit, jam jo pak i lumtur që kemi arrit në ditën ku e lansojmë këtë produkt të institutit ton, i cili quhet barometri përfaqësimit të drejtë, i cili është një projekt sa i vonuar, besoj, aq edhe i dobishëm për qytetarin dhe publikun përgjithësi. Pra si që dim, parimi përfaqësimit drejt dhe adekuat i komuniteteve në sektorin publik rrjedh drejt për drejt nga marrëveshja kornize e orit e vitit 2001 dhe është një nga shtyllat kryesore të saj. I pranishëm ishte edhe avokati popullit Naser Ziberi, i cili tha se në nivel të përgjithshëm, barazia gjinore zbatohet. Ai tha se në institucione janë të përfshirë 51% meshkuj dhe 49% të gjinis femrore, por si shtë ai, problem betet pozitat udhëheqëse nga gratë dhe si pas ti, në këto pozita çalon përfaqësimi tyre. Përfaqësimi gjinor po ashtu është një nga mandatet që ushtron avokati i popullit dhe duhet të potencoj 2-3 karakteristika të ky dimension. Spari është fakt se ka përmirësim në kuptimin e barazisë së përfaqësimit gjinor dhe në numrin e përgjithshëm, Roberti nuk e di e përmendi, do thotë gati 1% është diferenca mes meshkujve dhe femrave në favor të meshkujve. Por në qoftë se merret struktura profesionale e të punësuarve, me arsim superior, gjinia femrore është në pozitë më të favorshme në raport me gjinin femrore. Qëllimi i këtij projekti ishte që të lehtësohet qasja e publikut në këto të dhëna, që kanë të bëjnë me përfaqësimin e adekuat, kështu deklaroi Robert Nesimi, ekspert nga Instituti Arben Xhaferi, i cili foli më shumë për teknikat e projektit. Qëllimi ka qenë që me një klik të gjithë të dhënat për një institucion të njëjtë një vend mund të shifet edhe historia, cilën e kemi prej vitit 2014, për me një fjalë ta lehtësojmë qasjen deri te kjo informat. Nga IPP shërojnë se kjo nismë bazohet në të dhëna zyrtare të avokatit të popullit që nga viti 2014, ndërkaq, kjo aktivitet është prodhuar me mbështetjen e programit të mekanizmi qëndrueshmërisë civile të financuar nga Bashkimi Evropian. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmave. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkëmirupafshim.